Gjykata e Tiranës ka dënuar me 15 vite Burg Alban Menerin. Ky i fundit rrahu për vdekje Nikolin Stakon, vitin e kaluar në afërsi të kryqëzimit të 21 dhjetorit. Mbi Alban Menerin rëndoi akuza për veprën penale të plagosjes së rënë me dashje, me pasoj vdekjen, për të cilën edhe u dënua. Alban Meneri ka goditur viktimën me grushtë në pjesën e kokës dhe qafës dhe i ka shkaktuar dëmtime në laring, ku si pasoj, Nikolin Staka ndërroi jetën në banesën e tij nga hemorragjia. Gjarja ndodhi pas ditën e 30 korrikut në rrugën Sulejman Pitarka, në kryeqytet. Ky autori fillimisht debatonte me një parukere për një vend parkimi, të cilën pretendonte se e kishte pronë të vetën. Nga balkoni i banesës përball, ka ndërhyrë Nikolin Staka, duke i thënë se nuk duhet të zihej me një grua. Meneri me profesion violinist i është përgjigjur duke i thënë që të zbriste për të përballur me të. Staka ka zbritur dhe është përballur me Menerin, i cili e ka qelluar me grushte në kokë e fytyrë dhe më pas ka ikur. Një ditë më vonë, Staka u gjeti vdekur në banesën e tij pasi jetonte i vetëm dhe nuk kishte kush ta dërgonte në spital.